We're on. I get warm. I just don't. Oh, I see. Okay. Mm-hmm. So, this will be our last slide. Pra, kjo do të jetë tani slajdi I fundit. And please don't forget any discussion specific to women. We already Very did. good for reminding. Okay, fillaj. Okay, I only have a few more things to add to the other rules of thumb. Kam vetëm disa komente për t'i shtuar atyre rregullave që I kemi parë më përpara. Këto janë rregullat praktike të Nikidës këtu. None of these come out of a book. Asnjë nga këto nuk dalin nga asnjë lloj libri. They just come out of my personal experience. Këto dalin nga përvoja ime e jetës. So if they're useful to you, Pra, feel free. nëse janë të përdorshme për ty, përdori sipas dëshirës. Before I got into Muslim ministry, Përpara se të hyja shërbesës për ungjillizimin e muslimanëve, I was already a Christian pastor. në tashmë kisha qenë pastor kristian për disa vite. And long before that, I was a university debater. Dhe shumë kohë përpara saj kam qenë profesor universiteti edhe debatues publik. So the experiences I have in discussing or debating things come from a life of debate, basically. Dhe kështu që përjetimet ato apo përvojën që unë kam në debatimin publik apo privat me muslimanët vjen nga një jetë e gjatë komunikimi publik edhe debatesh publike. So these are just things that I learned. Këto janë gjëra që I kam mësuar praktikisht. First, recognize Muslim tactics for what they are and learn how to avoid them. Së pari njeh taktikat që përdorin muslimanët për debatin me të krishterët dhe shmangi ato. If the tactic means getting you to agree with a Muslim definition of something that's not a biblical definition, don't do it. Një prej taktikave të tyre është që të biesh dakord me përkufizimet muslimane të terminologjisë, të çdo lloj terminologjie. Nëse vjen puna ke kjo kurrë mos e prandon se është gjithmonë kurth. Ai që kemi thënë, ai që përkufizon termat e debatit fiton konkluzionin e debatit. If a Muslim wants you to agree with him that Jesus is the Messiah, Nëse një musliman thot, shiko ti duhet bish dakord me mua që Jezusi është Mesia, don't be in a hurry to agree with him right away. mos thuaj me njëherë po. Find out what he thinks a Messiah is. Duhet ta pyesësh cili është përkufizimi yt për Mesin. Remember, you may share some of the same vocabulary, but you don't share the same theology. Fakti që po përdorin të njëjtin fjalor nuk do të thotë që po përdorin të njëjtin përkufizim të atyre fjalëve fjalore. If the Messiah, Nëse Masi, Mesia, is the one who is given a book from Allah, është ai të cilit I është dhënë një libër nga Allahu, is that true of Jesus? a është kjo e vërtet për Jezusin? Is that what makes him a Messiah? A është kjo çfarë bën Jezusin Mesi, që Perëndia I ka dhënë një libër atij? What I'm urging is just caution. Çfarë po ju nkrahoj të bëni është që të keni kujdes. You don't need to disagree with Muslims about everything. It's not necessary. Nuk është e nevojshme që të mos vini dakord me muslimanët për çdo fjalë që del nga goja e tyre. But your primary goal is not to get a Muslim to like you. Qëllimi yt kryesor nuk është që një musliman që ti të hysh në qesh një muslimani. That's not fundamentally why you're talking to. Nuk është kjo arsye se ti po flet po ngjillëzon një musliman. So recognize when he's just being open and honest in himself or herself. Pra, nëse ka një moment dëshmërie nga ana e tij dhe hapje, ti duhet ta vlerësosh edhe ta afirmosh këtë gjë, ti afirmosh këtë gjë atit. Or whether he is using words in a very thoughtful but tactical way. Nëse ai po I përdor termat në një mënyrë taktike,
apo strategjike. I learned when I was a boxer, when I was a young man, Kur isha i ri, kam bërë pak boks. don't fight somebody else's fight. Mos lufto luftrat e dikujt tjetër. If somebody else is a good fighter in one way, don't fight his way. Nëse ke boksirin përballë që ka një stil caktuar dy luftimi në ring, mos ju përgjigj stilit atij të dy luftimit. Just be yourself. Përdor stilin tënd të dy luftimit, se me stilin atij është ai që fiton, me stilin tënd ka mundësi të fitosh ti. And demonstrate your faith to him in a way that's really authentically yours. Pra, demonstro besimin tënd në Krishtin Perëndin Tryune, në një mënyrë të tillë që është veçanërisht e jotja, është personale e jotja. If you're in a discussion with a Muslim and he gives you his opinion about something, Nëse ti je në një diskutim me një musliman dhe ai ty të jep opinionin e tij për diçka, that's fine. është okay. But always make your opinion go back to the Bible somehow. Por ti sigurohu që opinioni yt të dalë nga Bibla. Kthej atë tek Bibla. Your goal is always to see if you can get him Qëllimi yt është që ta bësh atë të shkojë nga kjo. to pretend it's the Bible. Le të them që kjo është. Don't pretend, here's the Bible. Ah, yeah, okay. Thank you. So, the point is, can I get him to be right here looking at this with me? Qëllimi është që ta kesh aty paralel me ty në bryl edhe që ai të shikojë tek Bibla që ti ke në dorë. Best case, Në rastin më të mirë, get him to read it out loud to you. bëje atë që ta lexoj atë vargun që ti don në zot të lartë ta lexoj ty. I don't know, that is not a guaranteed success. Sigurisht që je njëri që e ka lexuar Biblën vetëm me zot të lartë është bërë i krishterë, kështu që suksesi është tek fryma e shenjtë. But who cares, really? I mean, as long as you get him to look at this and you're reading it together, you really succeeded a lot. Por frytet janë të Perëndis, konvertimi është i Perëndis. Qëllimi yt është që muslimani ta hapi Biblën dhe ta lexojë aty ku i thotë ti. So that's the whole point. You're going to get him to examine the scripture with you. Pra, qëllimi është që ti bësh aty që të dy së bashku të bëni një studim Bible praktikisht apo një studim një pasazhi të Biblës. If you get in a discussion with a Muslim and it becomes very obvious we're not ready to open the Bible together, Nëse ti po bisedon me një musliman dhe shumë e qartë që ai nuk është gati dhe refuzon në mënyrë kategorike që ta hapi Biblën me ty, that's no big deal. s'ka problem. Set up a second meeting. Vendos një takim të dytë. So your goal, so we're going to use a fight motif again. Pra do përdorim atë motivin e luftës, e përplasjes luftarake. Your goal is to join with him in a struggle. Pra, qëllimi, motivi yt është që ti përbashkohesh atit në atë përpjekjen që ai ka me veten e tij. He may want to hit you and run. Ai ndoshta mund të dëshirojë që të arrasi një grup strategjike me vrap. So make a point. He'll try to make a point Ai do mundohet që t'japi atë pikën e vet, and then jump back before you get a e chance. to bën answer. atë pyetjen, bën një koment, fut një avolje, edhe sa po i kthen ti përgjigje, ai të fut një tjetër. Change the rules. Ndryshon rregullat. He wants to box, you wrestle him. Nëse ai do të bëj boks, ti bëj mundje me atë. That way you grab him and you hang on to him. Me qëllim që ti e kap atë dhe marr aty e bllokon. So when you're doing that, you're saying, let's get together again. Dhe kur bën këtë ti i thua ndonjëherë dhe e di çfarë, e lëm këtu për sot, takojmë prapë nesër bëjmë për një gjë. We have so many things we could talk about. Kemi ka shumë gjëra që ne mund të diskutojmë me njëri tjetrin. So see if you can get a return match. Pra, shiko, përpiqesh të kesh edhe atë ndeshjen e kthimit. The only reason to let go of him Vetëm arsye që duhet me heq dorë nga një person, if it is a abusive. është nëse ai është abuzues. Abuzon me fjalë, me dorë, If he's disrespecting you and calling you names, nëse po të ofendon, nëse i mungon komplet respektin ndaj teje, then you have ndershmëria, give Jesus' advice to the disciples. atëherë ndi që atë këshillën e Jezusit ndaj dishepujve. If it's that kind of a thing,
then you can wipe your feet and move on. Nëse kjo është situata, pastro këpucët, pantallonat edhe vazhdo rrugën. So you have to feel it out. Pra duhet ta shikosh kur situata. Duhet ta vlerësosh. That suggests the next point in my list. Dhe kjo më sjell tek pika tjetër e listës. Listen for the underlying issues that concern a particular Muslim. Dëgjoj çështjen themelore që shqetëson atë musliman me cilin ti po debaton, jo çdo musliman, por çfarë lexo midis rreshtave, lexo atë që ai s'po ta thotë. In other words, if you want to have a continuing relationship with this person, Me fjalë tjera, nëse ti dëshiron një marrëdhënie të vazhdueshme me këtë person, you're not going to have that if the discussion is only about apologetic talking points. Nuk është një debat thjesht ndërmjet pikave të apologjetikës, fakte apologjetike, logjika apologjetike kështu me radhë. He'll get tired of it, you'll get tired. Ai do lodhet duke bërë të gjëra, ti do lodhesh duke bërë apologjetik. But if you move towards him in relationship, Por nëse ti afrohesh dhe ndërton një marrëdhënie personale me personin, other things will come up. gjëra tjera personale, familjare, të intime të atij do dalin pa. I think I mentioned it earlier, but I think I did. When I talked to one Muslim from Egypt, he wanted to talk about child raising. Nëse mbani mend një herë, nëse ju tregova, takova një musliman, ishte egjiptian, ai donte të fol me mua për çështjen e rritjes së dur të fëmijëve. It was not a generic, casual question. Dhe nuk ishte një muhabet i përgjithshëm që ai po donte me bë me mua. His family was a mess. Familja e tij ishte rrëmuar. The children, one of the children in particular, was disrespecting the parent. Veçanërisht një prej fëmijëve, po nuk I nderonte prindërit. It was very painful to the father who was having lunch with me. Ishte shumë e vështirë me nda këtë çështje familjare, por atë si prind me mua po ashim drejt bashkë. So he came to the university and I was teaching it. Ky erdhi në universitet, ishte student, unë po jepja mësim në atë universitet. And the formal reason for coming was to talk about the Quran or the problems with the Bible, that sort of thing. Ai kisha ardhur aty në fakultet me fol për këto marrëdhënie të Kuranit me Biblën, këto gjërat formale. That Gjërat was his publike. professional interest, not his personal Ky interest. ishte interesimi I tij profesional. Ky ishte interesi I tij si studiues I Kuranit dhe I Biblës. Personally, he had an elephant that was sitting on his chest. Por në atë jetën e tij intime personale, ai kishte një elefant që ishte ulur mbi gjokse po e shtypte. What am I going to do with my kids? Çfarë do bëj me fëmijët e mi tash? In London, it happened virtually every day. Në Londër kjo gjë ndodhte praktikisht çdo ditë. You end up talking to people about real life, Flisje me njerëzit për jetën e përditshme, and those are good opportunities. edhe këto janë mundësi të mira. The more you talk about what really matters to somebody, the more they want to do it again. Sa më shumë ti të flasësh në mënyrë vërtet intime me një person, aq më shpesh ato do duan ta bëjnë përsëri një gjë tillë. The more superficial it is, the less likely they want to Edhe see. sa më si përfaqësore të jetë biseda juaj me ata, aq më pak ata duan që të takohen përsëri me ju. You can't rush that. Dhe kjo kërkon kohë, nuk mund ta nxitësh përtej kohës së vet, You can't force it. nuk mund ta sforcosh që të ndodhi. And if you push too hard, they'll leave. Edhe ndonjëherë kur shtyn shumë fort dhe shumë shpejt për një lloj marrëdhënie të tillë, ato tremben dhe largohen. But if you're patient and you actually are interested in them as a person, Por nëse I durueshëm dhe nëse vërtet je interesuar për jetën e atij si individ, sometimes you do get an opening, a permission. to shpeshherë talk more ato të hapen vet edhe të japin lejen që ti flasësh jetës së tyre. You're sharing your life with them, and they're doing that with you. Po ti po ndan jetën tënde me ata dhe tash ata do ndajnë jetën e tyre me ty. In London, it was really easy Në Londër ishte shumë e thjeshtë, because the Muslims and the Christians were often afraid of the same thing. sepse shpeshherë të krishterët dhe muslimanët në Londër kishin frikë nga njëjta gjë. There were so many dangers in London to our children, Kishte kaq shumë rreziqe që I kanoseshin fëmijëve në Londër. not just physical, Edhe intellectual, jo thjesht emotional. rreziqe fizike, po
po rreziqe emocionale, rreziqe intelektuale, rreziqe me dorë, You didn't always know what you could do. rreziqe morale dhe nuk e dije, nuk mund ta dije gjithmonë se ku ishin në cilën stadi ishin fëmijët dhe çfarë të bëje për këtë gjë. You couldn't really homeschool at the time. Në atë kohë, për shembull, nuk ishe i lirë që të bëj homeschooling siç bëjmë me kalamaj. But school's mandatory. Por sepse shkollimi ishte i detyrueshëm i ligj, So how do you shepherd your own children? kështu si mund të baritosh zemrën e fëmisë? How do you identify the risks or threats? Si mund të identifikosh rreziqet që fëmia po ndjen, me të cilat po përballet, dhe mos i thot? What do you do if they want a cell phone? Çfarë do bësh nëse fëmia jote tash të kërkon një celular? Right? That's not a small problem. Nuk është problem i vogël, është problem shumë i madh. That's a really huge problem, Është problem shumë i madh. right? Because it competes with you for authority. Sepse telefoni tani do të jetë konkurrenti yt për sa i përket autoritetit në familje. And that kid can take it home with him. Edhe ai fëmia do e marrë atë autoritetin e ri, edhe do e vendosin mbi autoritetin e prindit në shtëpi. The Muslims and the Christian kids had the same temptation. Si fëmijët e krishterë dhe fëmijët musliman kishin të njëjtat tundime, The parents often had the same complaints. kishin të njëjtat ankesa prindërit ndaj fëmijëve të tyre. So me and a Pakistani convert guy went to see an imam one time. Një herë unë edhe një pakistanez, We wanted to see if the local mosque there would be open to something we called meetings for better understanding. ishin të interesuar pa nëse administratori i xhamisë atje do të organizonte një takim, një mbledhje që mund ta titulloshim një takim për ta kuptuar njëri tjetrin më mirë. In a meeting for better understanding, you can either do it the traditional way, which is you have a meeting once a month in a mosque or in a church. You alternate. Edhe ideja ishte që mund ta bësh me rotacion, edhe takimi ishte një muaj bëhesh në xhami, një muaj bëhesh në kish, You have one subject, ishte edhe një temë, one moderator. një moderator të atij takimi. One month it's the Muslim, the next month it's the Njëri Christian. muaj ishte ai i xhamis, tjetri muaj ishte ai i kishës. You have discussions which are not supposed to be arguments. Dhe kishte diskutime që nuk supozohet se duhet të jenë debate, But that's impossible. por nganjëherë kuptohet kjo është e pamundur. You'll end up having an argument sometime. Përfundon gjithmonë që të kesh një debat. But it's Zgjesh, të argumentosh. not really a big problem. Por nuk ishte problem i madh, Because you'll also share a meal. sepse gjithashtu pjesë e procesit ishte dhe të ngrënte një vakti së bashku, Later on, you'll have chai together. do shërbesh çaj më pas. So we went to see this one imam, and the Pakistani guy spoke first. Dhe që i shku me taku këtë imamin e kësaj xhamis, ai pakistanezi foli i pari. And we were a good team because the imams we would visit in the different mosques, Unë dhe pakistanezi bënim një ekip të mirë të dy së bashku, sepse kur shkonin vizitonin këto imamët e këtyre xhamive, they would either be friendly or they'd be really unfriendly. ata ose do të ishin shumë miqësorë ose shumë marrëmiqësorë. If they were unfriendly, they'd either be mad at me or they'd be mad at him. Edhe nëse do ishin shumë marrëmiqësorë, do ishin të nxehur ose me mua ose me këtë pakistanezën. They had a grudge against Americans or they had a grudge against my friend because he's a convert. Sigurisht që do kishin inatin me mua që jam amerikan, ose do kishin inatin religioz me këtë pakistanezin që ishte bërë nga musliman krishterë. So if they got mad at me, then he would do more of the talking. And if they got mad at him, then I would do more of the talking. Kur e shikosha që kishin inatin me mua se isha amerikan, fliste pakistanezi, kur e kishin inatin me ato se ishte i konvertuar në krishtërim, e bësha unë drejtimin me muhabetit. We had a guy that was very hostile, Përfunduam një herë me një person që ishte shumë armiqësor, really angry, pretty disrespectful. shumë pa respekt. So I did what I usually do. Edhe që brati çfarë bëj zakonisht. I said, what's your problem? Tashun çfarë problemi ke?
And his answer, though, was helpful. Po përgjigja e tij ishte shumë ndihmuese. Why would I want to talk to you people? I tha, pse duhet që unë të flas me ty, me ju njerëz. And he used that language, you people. Edhe përdori atë termin, ju njerëz. You people are corrupting my children. Ju njerëz po korruptoni fëmijët e mi. You're ungodly people. Ju jeni njerëz jo të perëndishëm. I said, who is you? Edhe I thashëm, kujt ti thuti me ju? Kush janë këto jut? And I have to say, the tone in which I'm speaking is exactly the way I said it. Edhe toni që unë po përdor tani është eksaktësisht toni që përdor atëherë. Not polite, Nuk ishte shumë I sjellshëm si ton, not angry, as just I direct. inatosur, por direkt. Who are you talking about? Me ko po flet? He said, Christians. Me ju të krishterët përgjigjet ai. Ah, okay. What's a Christian? Okej. Me ju krishterët ai. Edhe unë thash me çfarë një krishter, me çfarë lloj krishteri kujton se po flet. So if we walk out on the street and you see somebody who's not a Muslim, he's a Christian. Në mendjen e atit, nëse takon një person që s'është musliman, është I krishter. And he goes, well, Dhe ai thon, se pyeti që ky është për kufizimin yt të krishterët, well, I'm not really sure all of the time. edhe ai edhe I përgjigjet thotë, tash s'jam I sigurt 100% të rasteve që të gjithë ato që s'janë musliman rrugën krishter. So we started having a human conversation. Kështu që në ato momente filloi me bë mu përfshin një bashkëbisedim njerëzor. How many kids do you have? Pasi fillon pyetje sa kalama I ke. So he told me how many. Më tha sa kalama I kishte. I don't remember the Nuk e number. mbaj me numrin. I said, well, I've got 3 daughters. Don't you think I'm worried about that? Dhe unë I thash, pasi unë kam 3 vajza, nuk mendon që unë jam I shqetësuar për fëmijët e mi, për çfarë nuk për jashtë? You don't think that I'm concerned about the world around Nuk us? mendon ti që unë jam I shqetësuar për botën që I rrethon ato? I couldn't even be a human if I was like that. Unë nuk do të isha njeri në radhë parë nëse nuk do të isha I shqetësuar për fëmijët e mi. So he actually changed. Ai në fakt ndryshoi. He said, I'm sorry. Kërkoi falje. He said, I've been really worried about my family. Kam qenë shumë I shqetësuar për familjen time. And it sounds like you're worried about the same thing I'm Edhe worried. me sa duhet që ti je shqetësuar për një gjë që unë jam I shqetësuar. And I said, yeah. Edhe I I thash, am. po, jam. Eksaktësisht që po. You want to talk about it? Edhe I thash, ke qef flasim për këtë gjë? If you want to talk about it, next Tuesday night, we're meeting at so-and-so's. We didn't meet in mosques and churches. Our version, we met in a home. Edhe kështu që ajo qaltënimi një javë, një muaj në kish, një muaj tjetër në mos kishin një model, një metodologji që përdorshin kishte e tjera, ne nuk e boshëm, ne takoheshim në shtëpinë tonë. And I didn't hide my intentions or my identity. Edhe ftun pasaj që vinte ke takimet për këto qëllime, takimet e qa bëhet me. Dhe që në fillim unë nuk I fsheha qëllimet e mia, We're committed to having monthly meetings between Christians and Muslims. edhe identitetin tim, edhe thash jemi përkushtuar që me pas takimet për muajshme ndërmjet krishterëve dhe muslimanëve. And the goal is to have half Muslim, half Christian. Edhe qëllimi është që të jenë pjesëmarrësit gjysmë të jenë krishterë gjysmë musliman. The meal will be a halal meal. Ushqimi që do hajmë së bashku do të jetë halal, për këtë jesh I sigurt. So we're very careful not to violate your conscience. Edhe do të sigurohemi që të mos ta shkelim me këmbë ndërgjegjen tënde. We have rules. Ne kemi rregulla. We'll talk about one subject only. Do flasim vetëm për një çështje, vetëm për një çështje gjatë atij takimi. And you and I get to agree on what the subject is. Dhe ne të dy vendosim dhe bien dakord që në parantezë se cili është tema e takimit. The meeting worked because I recognized that this guy had issues that were troubling him. Dhe takimi funksionoi sepse unë arrita që të shikoja dhe pranoja që ky personi kishte probleme personale, probleme familjare, siç edhe unë kisha. And they were just normal issues of Dhe life. ishin probleme të zakonshme të jetës. And those normal issues of life were normally what we talked about. Dhe problemet e zakonshme të jetës ishin ato problemet që ne zakonisht flitshim.
But in order to address normal issues of life, Por në mënyrë që të adresosh çështjet e zakonshme të jetës, the Bible is always coming into normal issues of life. Bibla i adreson ato të gjitha dhe duhet të vi Bibla të flasë mbi këto çështje. So the normal issues of life became the platform for having religious discussions with a Muslim. Por ne, çështjet e përditshme dhe të zakonshme të jetës u bën platforma pastaj për të folur nga ana religjioze, edhe për të sjell ato sillshin versionin e zgjidhjes, versionin e tyre të zgjidhjes, ne sillnim zgjidhjen Krishtin. Every Muslim has underlying issues just like you do. Çdo musliman ka nivele, ka shtresa problematikash nën problemet kryesore të jetës. Pra çdo problem kryesor ka shtresa që e komplikojnë çështjen nën të. Those can become opportunities just to have conversations and come closer together. Edhe gjitha këto mund të kthehen në mundësi për të bashkuar edhe për të afruar edhe për të diskutuar. The religious issues will always come in. Ana fetare gjithmonë të futet në mes. But you don't start with them. You move into them. Nuk fillon me ato. Ti fillon me diçka tjetër dhe pastaj transferohesh në atë çështje. So you invite them into your house or you go out and have tea with them, whatever. Pra e fton personin në shtëpinë tënde, a del për jashtë edhe pin çaj me ata. Pretend that you're friends. Mund pretendosh që jeni miq. Now, what I don't mean is fake being a friend. Çfarë po them është mos bëj sikur jeni miq. You're not acting. Se nuk po aktron. You're fooling your own mind into forgetting that you're actually talking to a stranger or somebody who's a Muslim. Ti po gënjen veten kur mendon që kur po flet me atë muslimanin ai s'o shfaqës ju sa dhe ty. If you address your conversation to a friend, kur ti flet me një shok, the way you talk to a friend is different than the way you talk to an opponent. Kur ti flet me mënyrë se si ti flet me një shok është ndryshe nga mënyra se si ti flet me një oponent. Prandaj fol me atë oponentin sikur po flet me një shok. There's a book that I read probably 30 years ago. Është një libër që kam lexuar para një 30 vjetësh, called Out of the Salt Shaker and Into the World. Që titullohet nga ajo e kripës, nga kriporja në botë. And in that book, the lady that wrote the book Dhe në atë libër, ajo zonja, autorja atij librit, gives advice on how you can talk about your faith with total strangers. I jep shembuj edhe këshilla se si ti mund të flasësh me njerëz totalisht të huaj për ty, për ungjillin. Her approach may not appeal to you, but it really worked for me. Qasja saj mund mos pëlqej, mund mos përputhet me ty, por për mua funksiononte. She said, pretend the person that you're talking to is a Christian. Pretendo sikur personi me cilin ti po flet është I krishterë. Very powerful for me. Për mua ishte shumë e fuqishme si sugjerim. Because I'm a true Christian, Sepse unë jam një krishter I vërtet, I love talking about my Lord. mua më pëlqen shumë që të flas për Zotin tim. And I'm not nervous about it. Dhe nuk jam as pak I nervozuar për një gjë të tillë, as pak I friksuar apo I intimiduar. So if I'm talking to somebody who isn't necessarily Christian, Pra nëse po flas me dikë që nuk është domosdoshmërisht I krishterë, I talk about my faith as if it's a normal thing. unë flas me atë edhe përmend besimin tim, flas për besimin tim sikur është gjë normale në botë. Almost nobody gets offended when I do it that way. Dhe kam vënë që gati askush nuk ofendohet kur I qasim kështu. Because I'm not nervous or self-conscious. Sepse nuk jam nervoz, nuk jam nervoz kur e kupton veten që si rahat e s'din ku të futesh as durët. So you're telling your story, they're telling their story. Pra ti po jep historinë tënde personale, to thon historinë e tyre. So they want to know who you are, where you come from, how you got married. Gjithë duhet të ditë se nga I vjen, si je, kush je, si u martove, me ku u martove. I went to university when I was 18. I tregon historinë tade, isha 18 vjeç shkolla në shkollë të lartë.
I grew up in a Christian church, but I was not really Christian. U rrita familje të krishterë, What do you mean by not shkoja really një kish krishterë, por nuk isha i krishterë. Ai pyet orë si është e mundur, nuk kupton ti që si isha i krishterë, po vjen nga një familje e krishterë. I didn't really believe the things that we were saying in the church. Edhe I shpjegoj që unë nuk I besoj ato gjëra që besoshin tjerë. Ah, okay. Then I say, and then I came to Christ. Pastaj I them që shikon në erdha në Krishtin. What does that mean? Ai thotë çfarë nuk kupton me këtë fjalë. No, it's not a technical question. Nuk është pyetje teknike. They just don't know what you mean. Pa I thjesht nuk e din se është një gjuhë e panjohur për të vish te Krishti. I started going to Bible study. Ai thoshte pa, domethënë që fillova me shkuar një studim bible. What exactly is a Bible study? Çfarë është një studim bible tash? Well, you know, we each have a Bible and we open Ne it. gjithë and kemi we një study. Bibël, Biblën personale, hapim Biblën, fillojmë lexojmë pasazhe dhe studiojmë, flasim për atë, diskutojmë. So, like what? Si për shembull, It's so easy because then you just tell them what happened. edhe si do të thonë thjesht, se ti tregon, ato fillojnë bëjnë pyetje, si është kjo, si është ajo, ti tregon edhe ti vazhdon të flet, ai dëgjon. I don't need to give them a lot of theological, technical language or Edhe anything. s'ka nevojë me mbush fjalorin tim vetëm me edhe gjitha me terma teknik teologjik. You ask me a simple question, what happened? Ti më bën një pyetje thjesht, çfarë ndodhi kur shkova, unë t'jap përgjigje. I just tell you what happened. Më thënë se çfarë ndodhi. And the only thing I'm doing different is I'm talking to you as though you're a Christian listening to me. E vetmja gjë që unë po bëj ndryshe është se unë po të flas ty, a thua se ti je një I krishter që unë e njoh edhe që ti kupton ato gjëra që unë po t'i them. I'm not insulting him, Unë nuk po mundon ta ofendoj atë, right? I'm not contradicting his religion. You ask me a question. nuk I'm po answering. përpiqem që ta kontradiktoj besimin e tij, më bëre pyetje po t'jap përgjigje. So you're making a whole different kind of contact with him. Pra po bën një lloj tjetër kontakti me këtë person. You have different, if you're into debating, then you're going to have different rules, and I can handle that also, but that's not what I'm doing. Nëse dëshira është që ti debatosh këto dhëm për dhëm publikisht, janë një listë tjetër rregullash, po nuk është kjo qasje që unë kam ndërmend për ju. I'm just encouraging you to be a Christian witness openly with a Thjesht, Muslim. po ju inkurajoj që ti jeni një dëshmitar, I krishter, I hapur, një botë muslimane. Without feeling like you're forced. Pa u ndjerë sikur jeni të sforcuar apo sikur ju ka kap njëri dorën edhe po thot ta bëni me zor. So that it's coming quite naturally. Pra duhet vinë në mënyrë natyrshme organike për ty. Now, I can't say it's 100% successful because I don't know. Thash që nuk është gjithmonë 100% e suksesshme, But it sure has been successful for me për for a paktën long time. për mua ka qenë shumë e suksesshme gjatë gjithë jetës time. So I'd consider thinking about that at least. Dhe kështu që do ju inkurajoj që ta merrni në konsiderat këtë variant. So, if somebody yells at you, abuses Nëse you, dikush fillon u lëret vërtet, you're obviously not having that kind of conversation. është ti duhet zgjedhësh që të mos kesh atë lloj debati apo diskutimi. Somebody's attacking you. Dikush po të sulmon. Don't attack them. Mos ja kthe me sulm. Just tell them we're not going to have a fight. Ti si thuj që shko, nuk kam ndërmend muzikë me ty, e lejm këtu kur qetësohesh. So, if you want to have a good discussion, Nëse do të kesh një diskutim të I'm your mirë, man. unë jam personi që duhet diskutosh. But if you're not prepared for that, okay. Por nëse We nuk won't je I have a përgatitur që të kesh një diskutim civil me mua, atëherë nuk mund të ketë diskutim fare. I said earlier, before lunch, I think, Thash më parë, ndoshta përpara drekës, always aim for round 2. gjithmonë synoni për raundin e dytë. I've had the opportunity to pray for Muslims with the Muslim in their presence. Kam pasur gjithmonë mundësinë që të lutem për muslimanët në prezencën e tyre. We're not praying for them because they said, I'm ready to become a Christian. Nuk po lutemi për ata sepse kanë deklaruar që janë gati të bëhen krishterë. I have never had a Muslim that I got in my first conversation Asnjë musliman me cilët kam folur dhe është konvertuar nuk ka thënë këtë gjë që në raundin e parë të bisedimit. say, I'm ready to pray right now. Askush nuk ka thënë që jam gati të bëj lutjen e shpëtimit.
It usually takes longer. Merë kohën e vet. But if they have serious issues in their home, Por nëse kanë çështje serioze, probleme serioze në shtëpinë e tyre, my wife has had even more opportunities with Muslim women. në fakt bashkëshorte ime ka pasur mundësi më shumë për të ngjitëzuar gratë muslimane. Our next door neighbor in one of our homes in London was a Pakistani family. Në Londër, komshia jon ishin pakistanez musliman. And the guy was not friendly. Edhe burri i asaj shtëpisë nuk ishte as pak miqësor. And he was gone a lot. Edhe punonte dikun largohesh për kohë të konsiderueshme nga shtëpia. His wife was lonely. Gruaja ishte vetëm në shtëpi. And she and my wife became kind of friends. Edhe gruaja ime dhe gruaja e tij u bën një lloj formë shoqëri të mirë. They did not talk about inappropriate things. Kur nuk folën për gjëra të papërshtatshme, But my wife was a good friend to her. por gruaja ime ishte një mikeshe mirë ndaj asaj. So in that case, she was able to pray for her in her presence. Edhe për këtë arsye, gruaja ime shpeshherë lutesh për atë, në prezencën e saj lutesh me atë dhe për atë. Another thing I've learned about Një gjë tjetër që kam vënë re, these rules of thumb, në këto rregullat praktike të mëtitës, the fact that a Muslim denies a truth, fakti the fact that a Muslim denies the truth, fakti që një musliman e mohon të vërtetën, does not mean that that truth goes away. nuk do të thotë që ajo vërtet humbet. The fact that a Muslim doesn't have a heavenly father Fakti që ai musliman nuk ka një atë qiellor, doesn't mean that a Muslim doesn't need one. nuk do të thotë që ai musliman nuk ka nevojë për atë atën qiellor, And it doesn't mean that in his heart he doesn't want one. nuk do të thotë as pak që ai në zemrën e tij nuk e dëshiron një gjë të tillë. Those needs are built into us. Këto nevojat edhe dëshirat janë pjesë e natyrës tonë ontologjike, do thoshin teologët. Every human needs an advocate, Çdo njeri ka nevojë për një avokat, someone that will speak for them. dikush që do flasi për ne, do na përfaqësojë ne. In the movie that we're Te watching, ky film që kam bërë që po shikoni pak më parë, you may not have noticed it, ndoshta se keni vënë re, but my brother Ayub, the Bengali por pastor, ai pastori presbiterian nga Bangladeshi, Ayubi, started talking about the word brother. filloi të përdorte fjalën vëlla, And he was brother. distinguishing between brother in a casual way and brother in a really meaningful way. Edhe ai po veçonte ndërmjet të dy termave që në shqip do përkthehen vëlla, por që njëra dorë në mënyrë jo formale, kështu të relaksuar rrugës, gjuhë rruge, dhe një tjetër që është shumë e veçantë, shumë e shtrenjtë. We'll call people brother and sister sometimes in church, Edhe në kishë ne quajmë njëri tjetrin motër vëllezër, but the strength of the word is sometimes limited. por ndonjëherë fuqia e saj fjale në kishë është e kufizuar. In other words, it doesn't mean much. Me fjalë tjera, për shkak të mënyrës se si ne relatojmë me njëri tjetrin, ne mund t'i thëmë jemi vëlla dhe motrë në Krishtin, po nga ana tjetër You're a Christian, I'm a Christian. That's kemi it. kuptime tjera. Ti je krishterë, krishterë, shkojmë i vënë për adhurim, po më tepër se kaq skena punë me njëri tjetrin. But the Bengali word bai Por fjala bengaleze bai has layers of meaning. ka shtresa kuptimi brenda. The most essential layer is if you're my brother, you're my protector. Por një prej shtresa kryesore e kuptimit bai në bengali vëlla është që nëse ti je vëllai im, ti je mbrojtësi im. I can put my life in your hands Pra and I mund know ta you'll vendos take care of it. jetën time në duart e tua dhe e di që ti do ta mbrosh atë. You're totally trustworthy. Ti je totalisht i besueshëm. I'm safe with you. Me ty ndjehemi sigurt. If my enemies were chasing me, you would protect me. Nëse armiqtë e mi do të më përndiqnin mua, ti do më mbrojë, mua se të pak do ishin anën time. So it's a deep, deep, deep word. Është një fjalë shumë e thellë. So when Ayub and I became Edhe friends, kështu që kur unë dhe Ajubi u bëm miq, I was the first, and maybe I'm still the only, I don't know, the only Westerner that was his bai. unë jam ndoshta i vetmi
perëndimor që jam për Ajubin baj. And that's because they did protect his life and reputation. Edhe kjo është sepse mbrojta jetën e atit edhe reputacionin e atit, nderin e atit, And I risked my career for him. edhe në fakt rrezikova karrierën time për ata. And we went out to talk to little church groups and people in the middle of the night. Dilim, flisnim me grupet e krishterë, madje edhe në mes të natës. We got surrounded by a gang at midnight. Një herë na rrethuan një grup gangosh në mes të natës. They were beating on our car, Po i gjunin makinës tonë. demanding that we pay the money so they could give it to the mosque, which is a lie. Edhe thonë që na jepni në lek, ne do ja japim xhamis, kështu që s'do ja vjellim, po na jepni lek tuja që t'i japim xhamis. Kuptohet Both që of ishte us were gënjeshtër. we were perfectly home in the danger because we were together. We were by. Ne të dy nga që ishim mba, ishim përsosmërisht të rehatuar në prezencën e njëri tjetrit, mund në mes një grupi gangsterash, sepse ishim baj për njëri tjetrin. That word by has one real fulfillment, and that's Jesus Christ. Ajo fjala baj ka vetëm një përmbushje dhe ai është Jezus Krishti. That's a true brother. A ky është një vëllai i vërtet. The closest friend you have in the world is not as close as Jesus Christ. Shoku më i ngushtë që ti ke në këtë botë nuk është më i ngushtë se sa vetë Jezus Krishti. Every Muslim is a human, and Çdo that musliman means është njeri. he has a need for a brother. Çdo njeri prej muslimanëve ka nevojë për këtë lloj vëllait. He needs an advocate. Ka nevojë për këtë avokat, mbrojtës. So that's a hunger that he has. Kjo është ajo nevoja e thellë e zemrës së çdo njeriu, edhe e muslimanit. And when you show him the story about prodigal son, Edhe kur i tregon muslimanëve historinë e birit plankprishës, he discovers there is a heavenly father ai zbulon në atë histori që ka një atë qiellor, who will welcome home an unworthy son. i cili do të mirëpres në shtëpi një bir që është i pavlefshëm. It doesn't matter whether Muslims' official theology recognizes this, Nuk ka rëndësi nëse teologjia zyrtare islamike e pranon këtë gjë, because it's built into us. sepse është e lindur, Perëndia ka ndërtuar këtë ndjenjë brenda zemrës tonë. We need home. Ne lëngojmë për të qenë në shtëpinë tonë përfundimtare. And a father that will welcome us in. Edhe ne lëngojmë për një atë i cili na pranon plot dashuri. That's a basic need. It's how we're made. Është një nevojë bazike njerëzore, është mënyra se si Perëndia na ka konstruktuar. When you talk to Muslims about things like this, Kur flet me muslimanët për gjëra të tilla si këto, and you read the passage with the Muslim yourself dhe in ti the i Bible, lexon këto pasazhet me vetë muslimanët direkt nga Bibla, it's amazing to him. për atë është e mrekullueshme, është e çuditshme, Because as soon as he reads it, he understands what it's doing. sepse sa po e lexon e kupton se çfarë ai po bën. And it meets a deep need he has Edhe përmbush një nevojë të madhe që ai ka në zemër. that his theology contradicts. Edhe që teologjia e tij islamike nuk ja përmbush, madje kontradikton. The fact that your theology misses an essential point doesn't mean you don't miss it. Edhe fakti që teologjia the fact that his theology The fact that his theology ignores this doesn't mean that it's not true. You fakti still që need it. teologjia islamike e mohon nevojën tonë për Perëndin si atë, nuk do të thotë që muslimani nuk e ndjen nevojën për Perëndin atë. Right? So even if there's nothing in the Quran, that Muslim guy, he still needs a friend that's closer than a brother. Edhe pse kjo nuk i shkruhet në Kur'an që Perëndia mund të jetë një atë apo që mund ta kesh Perëndin atë, kjo është çfarë nevoja thelbësore e atij. He needs an advocate. Ai ka nevojë për një avokat He përpara needs Perëndis. someone who will throw open the door and welcome him home. Ai ka nevojë për dikë që t'i hapi fare ato dyert, portat e qiellit edhe ta mirëpres në shtëpinë e tij. His theology can ignore it. It doesn't change the fact he needs it. Fakti që teologjia e tij islamike e mohon këtë nevojë
thelbësore njerëzore, do të thotë që një musliman nuk e ka këtë nevojë thelbësore. So when you share these sorts of things, don't be surprised if Muslims are really affected by it. Edhe kur e ndan këtë mesazh thelbësor që përmbush nevojën thelbësore e zemrës së njeriu, mos u habit asnjëherë kur ai mesazh fillon dhe funksionon. Muslims do not have a relationship with God, Muslimanët nuk kanë një marrëdhënie me Perëndin, but they need it, por e kanë nevojshme një marrëdhënie me and Perëndin. they were built for it. Edhe janë të ndërtuar si njëri nga Perëndia për një marrëdhënie me Perëndin. They were created with that need. Ata janë të krijuar me këtë nevojë. Ne e dimë këtë nga Bibla, kjo është të menduarit në mënyrë presupozuese. When you remind them of it, it actually does kind of ring a bell. Mirë po kur ja kujton atyre këtë gjë, atyre u kujtohet kjo gjë. Kjo është ajo gjë që unë kam nevojë, s'po di ata artikuloja, por ti sapo ma artikulove atë që s'po e përkufizoja dot. You can get in a ferocious argument with a Muslim, but in his own mind, he's troubled by the fact that he's not sure if he's ever forgiven anyone or if he's ever been forgiven. Një musliman nuk është kurrë i sigurt nëse e ka falur siç duhet dikë apo nëse është i falur siç duhet nga dikush tjetër apo edhe nga vetë Allahu. Don't ever confine your opinions about any Muslim to what he or she says. There's more to them than what they say. Mos e kufizoni opinionin tuaj për atë muslimanin apo atë muslimanen duke u bazuar nga ato fjalët që dalin nga goja e tyre. Realiteti është më i thellë se aq, duhet ta me grepa duhet ta nxjerrësh më pak, duhet ta zbulosh. You are more than the sum of your words. Sepse gjithë ne jemi shumë më shumë se sa përmbledhja e fjalëve tona. And so are they. Po kështu janë dhe ata. So Thomas Boston said that we were man fishing. Një teolog pastor presbiterian skocez 1600-ën thotë që ne jemi në peshkim njerëzish. That's how we go fishing. Kjo është mënyra se si ne peshkojmë. Right? We're finding out who this person really is. Duhet zbulojmë se kush ai personi është në të vërtetë, në thellësi. Right? And we work our relationship in such a way Edhe ne i ndërtojmë marrëdhëniet tona në një mënyrë të tillë where we bring Jesus Christ in view. We bring him që right there from ne that person. e sjellim Jezusin, e fokusojmë si zgjidhja edhe përmbushja çdo lloj problemi edhe nevoje njerëzore. The last point we have here Pika e fundit është kjo. is just personal to me. It's something that annoys me. Për mua shumë personazh, diçka që më shqetëson. And since I'm the teacher, I get to tell you what annoys me. Edhe meqense se jam pedagogu, mund t'ju tregoj se çfarë më ngre nervat. Never use non-biblical illustrations to prove biblical points. Kur mos përdor ilustrime jo biblike për të ilustruar gjërat biblike. The big example is always Shembulli, Trinity. Triniteti. Don't use analogy to try and prove the Trinity. It never works. Mos përdor shembuj, analogji, simbolizma për të provuar se si funksionon Triniteti apo se çfarë është Triniteti. Here's how that looks. Shiko tani se si duket kjo gjë. You have a conversation with a Muslim, Je duke bën muhabet me një musliman. and we're talking, finally, somehow we get to talk about Trinity. Por fundon ke arrit ke pika Trinitetit. And so maybe he confronts you, or maybe he asks questions. Ai ndoshta po të konfronton, ndoshta thjesht po bën pyetje se është kurioz. It's too confusing. I can't understand. Është shumë konfuze, se kuptoj, nuk e rrok dot. Ma shpjego ti. Jep një imazh që unë ta kuptoj atë. And you're trying to answer the question. Tash ti po mundohesh që ti japësh përgjigje një pyetje që s'duhet të japësh përgjigje. How do I phrase this? Si mund ta parafrazoj këtë çështje e Trinitetit? Well, maybe it's like Edhe shiko se është si puna e the Holy Spirit is gas, frymasheni si puna e avullit, and Jesus is the water, Jezusi është uji, and the Father is the ice. edhe Ati është akulli. And he goes,
Edhe ai thotë, ha? What are you proving? Qa po mundosh me provu në këtë gjë? So are you saying that God is actually water? Apo mos po thuaj që Perëndia është ujë? No. It's Që an thu, analogy. je është analogji, apo t'jap një analogji tjetër? Yes, but when you say Father, Son, and Holy Spirit, you think that's the same thing as ice, water vapor, and Në water? fjalitë krishterët, kur përdorni termin po të pakëzojnë emrin të Atit, Birit, Frymës së Shenjtë, po thu po të pakëzojnë emrin të Akullit, ujit dhe avullit? So at some point you go, maybe this doesn't work. Ka një moment që di çfarë harroj çfarë thash se kjo nuk po funksionon. It doesn't. Asnjëherë nuk funksionon. It's actually heresy. Është herësi. E kemi studiu ke doktrina e Perëndisë që do bish ose në modalizëm ose either you fall in modalism or monarchianism. No, Tritheism. tritheism. Ose You're going to do one or the other. would you apply this also in preaching and sermons inside the church? Yeah. Oh. I sure do. And I can give you a reason why. It's a theological reason why. Did you think mine wasn't theological? Absolutely. I'm trying to try and give him a definition in English. And then Sorry, you're an easy target. That's okay. the finite cannot contain or illustrate the infinite. Okay, e fundmja as mund ta ilustrojë, as mund ta përmbajt pa fundmen. Ontologically, God is totally different. So when we say God is holy, okay, kur themi Perëndia është I shenjtë, kur flasim fjala shenjtëri do të thotë ndryshe. I veçantë, I veçuar, është ndryshe nga kush, I veçuar nga kush, ndaj kujt, marrëdhën me kë, me krijesën. So he's different from the creation. Okay? The creator is very different from the creation. Therefore, you cannot use the creation to illustrate the creator because they are ontologically two very different things in their nature. Okay? That's why there is not one analogy in this world that can describe God. Nothing in creation can be used technically to illustrate God because God is very different in its nature from the creation. That's what it means to be holy, to be very different. So there is no one illustration in creation. So forget about it. And for that reason, the Bible does not use analogies to describe God. It tells you there are three persons in the Trinity. It's God, the Father, Son, and Holy Ghost. It doesn't give an illustration. There is not one. So don't fall in the trap. Yes. Maybe modify a little bit. The item of the interpretation of biblical points or doctrines can be illustrated with non-biblical examples. I think Spurgeon did that a lot in his sermons. I think the example that you gave about Trinity has to do with the essence of God. Mm-hmm. And then still, God comes closer to us by comparing himself with good shepherds. And so many more anthropomorphic examples, which he takes from the creation, illustrates the non-created being. Right, but he is not using one analogy to illustrate the wholeness of God. If God uses, and this is Bill's point, where did you find the illustration of God, of the Lord being a good shepherd? It's in the Bible. Well, that's what Bill is saying. Use the illustration that is in the Bible, not the illustration that is outside of the Bible. But when it comes to the doctrine of the Trinity, we're talking about the whole God. The whole God cannot be described by something in the creature. One aspect of God, God gave us illustrations of particular aspects of God, and that is where we draw the line. So we illustrate from the Bible. But there is, I suppose, another benefit for
for using only biblical illustrations. You are teaching them the Bible. Yes. Pra, kush është ideja jote? Ideja jote është që ti mësosh Biblën. Te do japësh ilustrimin nga natyra kur qëllimi jote është që ti mësosh Biblën. This is my personal view. I try not to use illustrations from life. Because I know Christians don't know their Bibles. They don't know the theology, they don't know the Bible either. So I use every illustration from the Bible so I can do at the same time Bible knowledge as well as Bible doctrine. And so I kill two birds with the same stone. That's my take. If you're able to kill two birds with a stone, do it. If you find that occasionally you need to use two stones, it's okay. That's okay too, yes. Two illustrations on the row. So you got to do two, it's okay. So you don't need to stress about it. And there are moments when God uses three stones for the same bird. Luke 15, there are three there are three parables that say the same thing. Okay, three stones, one after the other, for the same stuff. We also had a rule in seminary that some of us called the Spurgeon rule. Në seminar ku nga kam dalë unë thot Billy, kishtem një rregull e quheshim ligji I Spurgeonit. That normal mortal preachers like us Që predikues normal të vdekshëm, mortal si puna jon, would preach an expository sermon. Do të predikonin një predikim ekspozues. It works every time. Dhe funksionon gjatë gjithë kohës, gjithmonë. The Spurgeon rule, though, is that if you're really an anointed, great preacher, Ajo ligji I Spurgeonit, si që njëherë atëherë, ishte që nëse je një predikues në një lyerje nga fryma e shenjtë në mënyrë tepër të veçantë, you can get away with murder. ti mund të shpëtoj edhe nga akuza për vrasje. Mund ta vrasë dikë edhe shpëtoj nga vrasja. Është shpreh idiomatike, no, don't kill anybody. Shpreh idiomatike, okay? You'll hear great, absolutely amazing sermons. Pra dëgjoje predikime të jashtëzakonshme si ato Spurgeonit, me lloj ilustrimesh. And that guy will break so many rules that you learned in seminary. Edhe ti duan të shkosh në seminar mësosh të gjitha rregullat që nuk duhet t'i thyrje dhe Spurgeon I thynte të gjitha ato. But God is really with him. Por Perëndia ishte me Spurgeon edhe ja bekonte predikimet. I don't analyze those moments too much. Por ato gjëra nuk duan analizuar më tepër se ç'duhet. I just try and train most people, including myself, Por qëllimi është që për be ne dependable. predikuesit normal, të zakonshëm, që nuk janë si puna së Spurgeonit, duhet ndjejnë gjithmonë parimet biblike. Did you finish your points? Because after that I have a question. Well, we have several questions. Po kemi shumë pyetje në këto momente. So the first question, now, yeah, we can ask, sure, we're into questions. First question comes from Jenny. Go ahead and ask it again. It's about women. Outreach specifically to the Muslim women. We have a store near us, and it's owned by Muslim women who are dressed in, what do you call Well, it depends on how much it covers up. It can be the burqa. There's another name for that too. It depends what language you speak. Hijab is another one. But they were very modern, they're thinking business women. Okay. They were posting up there free. Sure. You mean underneath the burqa? You mean the real person under the burqa? I think more so in that they could own their business and be Oh yeah. able to go themselves to. Oh yeah. You should see Saudi Arabia. Go to a mall. You see women totally covered up, but if maybe it's not appropriate, but if you have a look at their ankles or their feet, they've got fashion shoes on. If they're home, they take off the burqa and they have fashion wear from Paris. Yeah. They can have real jobs, make lots of money in that other life, but it is not appropriate in their homes to show themselves in public like that. Two worlds. And really, from what you've already said, I would know how to approach.
I think from already what you said, my question is answered. Ok. Silvi? Tani, me sa kuptova pastori na tregoi për trinin pak përpara, se nuk mund ta krahasoj për shpjegim musliman, nuk mund ta krahasoj me materjen. Po. Po tani tek manuali domethënë në fillim domethënë tek 6-3, në fillim na thot është shfaqur në dy vende, së pari në shkrimin në natyrë, pastaj këtu përmend materjen. Universin, materjen. Të është zbuluar, nuk të është shfaqur, në sensin që çfarë është të shfaqur, personi i Perëndis apo atributet e cilësitë e tij. Çfarë si thot Pali tek Romanët. Perëndia na është shfaqur në atribute, po jo personalisht. Jo personalisht, po. Po. Po në një anë domethënë këtu përmend domethënë për shkrimin e përshkruan Perëndin në anë materie. Jo. Bëjmë vetë akostar. Jo, nuk e Me bën. vetë. Jo, nuk e bën. Nuk Edhe e këtu bën. materie. Po, tash çfarë po thot Pali? Pali thot që fuqia e Perëndis, urtësia e Perëndis, zgjuarësia e Perëndis na është shfaqur në atë çfarë ka krijuar. Le të kemi një pikturë, le të kemi këtë pikturën këtu. Kjo është një pikturë. Këtë e ka krijuar një artist. Çfarë ty të tregon kjo piktura? Kjo pikturë të tregon që ekziston një artist. Po ti nuk e din as emrin e artistit, as fytyrën, as sa këmbë, as sa duar, as sa veta janë, ishin 2 persona, ishin 3 persona, apo ishte vetëm një persona i që e krijoi këtë gjë. Ti thjesht din që fakti që kjo ekziston është një krijues i cili ka dorë për vizatim, ka ndjenjën e ngjyrës, ka ndjenjën e proporcioneve, ka edhe ndjenjën e mesazhit. Edhe është një Perëndi që komunikon sepse është një person që komunikon se ka shkruar edhe fjalë. Kaq të provon ajo, provon ekzistencën dhe disa atribute që ke. Por vetë Perëndin ti nuk e shikon aty. Kupton, nga efekti që është lënë në materie, ti kupton që ky Perëndi është edhe që ka disa cilësi. Por ti nuk po takon ti nuk din emrin e personit, nuk e din çfarë ngjyre është, nuk e din është nga veriu apo nga jugu, pra ti nuk din kush ai Perëndi është vërtet në thelbësinë e tij. Ti nuk e din nëse ai është i divorcuar apo i martuar. Fakti nuk e din, s'mund ta dallosh dot nëse është mashkull apo femër. Ti thjesht din disa atribute. Edhe është gjë tjetër ajo që po themi ne kur krahasojmë Perëndin me gjëra materiale. Është çështje tjetër. Ka një ndryshim shumë të madh. So he's saying that in A2, Sylvie said that it talks about how God has been revealed to us in the nature. And I was bringing the point that no attributes of God have been revealed to us in the nature. The fact that there is creation tells us that he exists. The fact that it's complicated tells us that he's all-wise. The fact that he pulled it all together means that he's all-powerful. But nature doesn't tell you if he's good or bad, male or female, black or white, if it is 1, 2, or 3. Therefore, you cannot use nature. You only point out details about the character of God, but nothing more than that from the person of God. Limited. I'm thinking about the analogies again. Whatever kind of examples you give, use examples that force the conversation back to biblical pictures. Mundohu gjithmonë për atë që cila do qoftë imazhi që ti po mundohesh të përdorësh për të folur për Krishtin dhe për Perëndin, mundohu që mesazhi të vitë tek Krishti, të vitë tek Bibla. Ky është qëllimi. So if you're going to use an analogical argument, you say this is to this as this is to that. Pra nëse po përdor një argument analogjik që kjo është si ke kjo, ashtu siç kjo në natyrë si puna e kësaj, just make sure that those examples that you're giving allow you to get back to the Bible with that person. Duhet sigurohesh që tani biseda të kthehet tek Bibla me atë personin.
Because if you don't choose them wisely, you end up having a philosophical discussion. Sepse nëse nuk i përdor siç duhet, do e lidhësh veten në një debat filozofik pa fryte me atë personin, cilën ti nuk e fiton dot. Or we could say a metaphysical description of God rather than Se në këto momente ti po i hyn një përshkrim metafizik Perëndis. Asnjëri prej jush nuk ka studiu metafizik. just remember the end state. Dhe the ju end game. nuk do të përballeni dot me një person që din pak metafizik me bu një diskutim metafizike me atë person. The end game, no matter what you use, is always the Bible. You've got to get it back. Pra, qëllimi final, fitoria jote është kur ti e ke fokusu tjetrin ke Bibla. It's not about your ideas about what God is like. It's Nuk what ka does the Bible say asnjë lloj about God. rëndësie opinioni jot për Perëndin. Nuk ka asnjë lloj rëndësie ideja jote për Perëndin. E vetmja gjë që ka rëndësi këtë mes është se kush, se çfarë Perëndia thot për veten e vet. Dhe këtë ai nuk na ka thënë në natyrë, por na ka shpallur qartë në Bibël. Kemi thënë zbulesa e përgjithshme është e pamjaftueshme. Zbulesa specifike është e vetmja gjë që është e mjaftueshme. A long time ago, when I was even crazier than I am now, Një kohë shumë të largët, kur kam qenë akoma dhe më i çmuar nga që jam tani, I was curious about what influence that the theologian Thomas Aquinas had on non-Catholics, and what influences were there of non-Catholics on Thomas Aquinas. isha shumë kurioz të studioja se cilat ishin influencat që Thomas Aquinas, teologu i kishës katolike, kishte mbi katolikët dhe mbi pjesën tjetër të njerëzimit, dhe se sa shumë kishin influencuar filozofitë e pjesës tjetër të njerëzimit mbi vetë Thomas Aquinasin. I don't recommend this if you're busy. Nëse ke punë tjera më të mira për të bërë, nuk jo rekomandoj për ta bërë. But what I found out was that Thomas Aquinas had been reading very widely in medieval Jewish philosophers. Por zbulova që Thomas Aquinas ishte një studiues i detajuar i filozofisë mesjetare judaike. He started adopting sort of Jewish philosophical approaches to talking Edhe about God. ai kishte filluar që të adaptonte, të pranonte dhe të përdorte koncepte edhe për kufizime judaike, filozofike mbi Perëndin. For me, I thought it was really brilliant. The only issue for me was how does this get us back to the Word? Për mua, ka thosh është një gjetje brillante, por nga ana tjetër problemi që ndron tash si mund të kthehemi përsëri tek Bibla, se ai e devijon në debatin larg Biblës. The medieval Jewish arguments were sort of a reworked version of Aristotle. Argumentet judaike të Mesijetës për Perëndin ishin ripaketime të ideve të vjetra të Aristotelit mbi Perëndin. Gjina është pagane. I thought Aquinas made some brilliant points. Mendoj që Thomas Aquinas bën disa observime, disa vëzhgime shumë briljante, I just didn't know what to use them with. po ajo përdorimi i tyre ishte i kot, ishte i pamundur, nuk tin punë. I could not use his arguments and easily shift the conversation to the Bible. Është e pamundur që të përdorësh argumentet për ekzistencën e Perëndisë që liston Thomas Aquinas edhe ta kthesh tjetrin të cilin po ngjillëzon tek faqet e Biblës. Nuk I e bën. guess maybe the point is, if you're going to have discussions or that sometimes are even debates, Nëse çfarë po themi që nëse do bësh diskutime apo dhe debatime, if you're able, think through how you want that conversation to go. mendo se ku duhet përfundoj debati apo diskutimi. Pra mendo stacionin e fundit të autobusit, ku ndalon autobusi, ku duhet të ndaloj autobusi. And if you're able, use arguments or use examples that help move that in the direction you need it to go. Edhe kuptohet që ti don që autobusi ndalin mbi Bibël. Rrjedhimisht ndërtoi doktrinat edhe argumentet nga Bibla dhe përdor ilustrimet nga Bibla. It's like being really hungry and going to a supermarket. Është njësoj sikur të si ndodh disa njerëzve që shkojnë me bë pazar në market apo supermarket apo mini market, shkojnë kur sa kanë dalë nga puna dhe në të rritur. You end up buying everything. Edhe çfarë bën përfundon blen chipsa, patatina, domethënë se mund t'i hash aty direkt pa dalë nga dyqani,
Edhe përfundon që ke ble plena kur ke shku në shtëpi edhe pje prapë i uritur se ke harruar me blen mish. You're an undisciplined shopper. Pra je një blerës i pa disiplinuar. So think ahead if you're going to have a discussion with somebody Pra that you know you're going to talk to. planifiko nëse ke planifiku një takim me një person, një diskutim apo dhe debat, planifiko ku do përfundosh, Pray about outcomes that you'd like to see. lutu për përfundimin që ti dëshiron që të kesh nga ky takim, And then promote those outcomes with ideas that help you get there. dhe nxite që përfundimi shkoj ke përfundimi që don ti, duke përdorur këto instrumentat e Biblës. So, some discussion you can't do that with because they're spontaneous, but there are others. Silvi. Mi qenë se themi tek Biblia, dhe flasim për të një. Kam parë shumë vargje që ti shefi drejtoheshin Jezusit Zot, po Zot drejtoheshin. Tani po ta lexojmë domethënë Biblën në gjuhën e vet, ose në gjuhën e dishepujve që ishin ato. Si drejtoheshin domethënë dishepujt e Jezusit, po Jehovë? Zot. Curious, Zot. Në greqisht është kurios, në shqip është Zot. Po në hebraisht Jehovë. Është në greqisht. Është në greqisht. Në pjatën e re, okay. Është në greqisht. Është Zot. Gjithmonë është Zot. Por nga përdorimi i fjalës Zot, në vjetën e dim që gjithmonë termi Zot i referohet Jehovës në vjetën e vjetën. Who had questions? Pyetje tjetër. When I was hearing the beautiful lectures of this morning about the dialogues between, let's say, Christian evangelist and a Muslim, I usually figure before my imagination a man with a man in the mosque. Maybe that's because of it. But you can have similar discussions between a woman and a woman. Now, a man and a man have a tendency to argue with logic, with intellect, with abstract items maybe. I'm not saying that women are not intellectual, I'm saying not. But my question is the discussion between a Muslim woman and a Christian woman likewise? Should the approach be likewise? Or will they have their own themes, their own approaches, and so on? Online që polemizojnë të krishterë. It's just me, if I'm good at anything, it's face to face, person to person. Sigurisht për mua ajo forca e ungëllëzimit është person person, fytyrë në fytyrë, sy në sy. I refuse to have those sorts of discussions online. Unë refuzoj që të kem ato lloj diskutimesh online. So I can't really answer it. I just think that it is a very worthy question. Mendoj që është një pyetje shumë e vlefshme. And I'm pretty sure the answer is yes, but I Jam can't say that sigur with që any authority. Përgjigja është po, por nuk mund ta dëshmoj me autoritet. Gjeni? One particular subject which really surprised me to make headway with the women was in regard to fasting. Yes, our topic, because we deal so much with food every day. Oh my God. Një temë që më ka surprizuar, thotë Gjeni, është që shpeshherë gratë kanë dëshirë që të flasin për agjërimin, duke qenë se ne gatuem, shtojmë peshë, kemi nevojë që të humbasim peshë, dhe gjitha gratë janë të interesuar për agjërimin. No, not about weight loss. I didn't even go there. Po, okay, nuk bëhet fjalë Talk about fasting. fasting, po pra. Agjërim. Agjërim. True agjërim. Agjërim vërtet religioz. So, in this regard, they had much respect because I took them to Isaiah about the true fasting. Dhe kam vënë re, thot Gjeni, që kur i lexoj pasazhin nga Isaia për perëndishmërinë e vërtet, që bën fjalë edhe për agjërimin. And that I would choose to do that instead of being told to do that, and with a joy. Edhe kështu që u them grave që unë zgjell ta agjëroj vet shpeshherë në vend që të më thonë drejtuesit e komunitetit religjios se kur dhe si duhet ta agjëroj. So I was in the car with my neighbor.
ishan makime me And it was komshien her visiting aunt that we just spent the whole car ride talking about. dhe kishte ardhur për vizitë edhe kushëria e vet. Now with the other women in the store, that was more so about what are your rights? What can you do? How is the home life? Your husband. Pyetjet zakonisht në për dyqane janë çfarë të drejta ke ti, si e jetoni ju jetën në shtëpi, pse je kaq e mirë. That's just my little input. I have much to learn still. Që vetëm kaq mund ndihmojnë në këtë çështje. Interesting project to gather more experiences Yeah. of what women missionaries, women church representatives experience and effective ways to get closer to the hearts of Muslim women. For some part, it will be cognitive discussions about the Trinity and about the humanity of Christ and the deity of Christ. But maybe the better sentence is children, food, or Those not food, Very practical. practical, ethical issues. Yes, I believe so. Për çështjet që flasin gratë janë çështje praktike, etike, ushqimi, fëmijët, bashorti, pastrimi i shtëpisë. It was very Teknologjia në interesting what shtëpi, you said celulari. about sorry. There's a sect that is becoming more commercial. Bektashi, ja. Oh, And when you said that, those women that I met, they were pursuing me on WhatsApp for their business. And so I wasn't ready quite yet and equipped to meet with them, but they wanted to meet. yeah. We did, when we lived in London, we did run into something that I don't think we were expecting, or maybe we weren't really prepared for. In London, because it's basically an immigrant city, we had a population of well over 1 million Muslims coming from different communities. And what I noticed immediately was that the churches that accommodated Muslim converts, either they had their own worship service or maybe their own church, or Bible studies or something like that, were nearly exclusively populated with women. There were not no men, but very few men compared to women. So it demonstrated several things. I mean, the women were more accessible and through other women. So that's a good thing. The downside to it was that in almost no cases were there families that converted to Christianity. It was all people one at a time. When I started working in Asia and North Africa, the whole paradigm changed. And in that case, most of the outreach was to families, so that there was, and in some cases you ended up with an opposite set of problems, because then you have the dominant male guy who then orders the rest of his family to get in line. Except sometimes they don't, or they do it superficially, but they don't really mean it. And we notice when we see somebody come to Christ, who then would decide that God was calling him to be a church planter. And there's quite a few people. So he's being called to be a church planter, but you find out after he's in the field failing, that he's failing because the church inadequately dealt with his family, his wife in particular. So she was not really on board. The husband was on board. So what I'm getting at is that when we talk about evangelism, depending on what culture you're in, like in this culture, perhaps that favors an individual approach.
In London, it would seem that it would favor an individual approach, but actually it didn't. That backfires. It backfired. So you ended up with small churches of women and children. I think from my interpretation of the last 30 years of evangelical Christianity in Albania, it has backfired in Albania too. In the same way? In the same way, and it has backfired even worse, because at first the evangelical missionaries tried to evangelize children. Now, this is a covenantal region, okay, where the father is the head of the family. The gospel also is a covenantal gospel. In Acts 2, we see apostles that give the promises of God in the format of unto you and your children, these promises are. These missionaries were not bringing a covenantal gospel. They were not saying unto you and your children. They were saying to the children, for you are these promises. Then the parents reacted in skepticism, saying that this is something childish, it's fun for them, they learn guitar, they learn English, they will grow up, they will mature, and they will move away from this foolish evangelical hallelujah thing. And it went into a cycle where the evangelical churches were always in the same size, bringing children in, they will go to college, immigrate, and then they will do it all over again. And they will kind of never evangelize the third generation or the second generation. They were best at evangelizing children and university students, who are usually the most unsteady group of people because they grow up to leave the country and go somewhere else. So the church in Albania, therefore, ends up with no properties, no tithing, financially is poor, there's no leadership, there's no marriages in the churches, and so on. So that approach brings a number of other problems in the evangelical church. So it has backfired also in Albania too. And in many cases, in rural areas where there is 10, 15 women in the church, 25 children, and there's not a single man, then the leader of the church has to be a woman. Not because they want to take necessarily over the leadership of the church, but there is no man in the church. So I've seen, this is a very short and unfaithful interpretation of the last 30 years. And of course, some churches are different from some other churches, but I think the first missionaries did violate the covenantal nature of the gospel. Well, this is an interesting problem. I mean, it's a serious problem. It comes to Reformed evangelism methods. It comes to Reformed evangelism methods. Right. Well, actually, I mean, in a sense, in a historic sense, it throws into question the whole church growth methodology that evangelists, Reformed and otherwise, have been committed to since 1950s, which focused on speed, individual conversions. Well, you know, maybe that's your curse. You get what you asked for. So you end up with loads of fragmented people with professions of faith, but not families. So, Lee, I wish I had another week now. I mean, just to talk about it, because this is really a serious problem around the world. Another factor, I think, was not only the missing element of the covenantal nature of the gospel,
but there were problems with the missionary community too. So historically in Albania, Gerhard is one of the very few missionaries that is of, I'm not calling you old, just advanced in the age compared to Mentor, for example. But the majority of missionaries who came to Albania in the 90s, and even to this day, are between 22 and 30 years old. Mentors from the north. Well, originally, not now, but in the north, you have a patriarch, okay? There is a compound, there is 5 houses, 3-4 stories high. There is a grandpa that has a very large, mustache that any corn field will be jealous of, okay? And then a 25-year-old missionary doesn't go to talk to him because who is he to receive an audience with him? Yeah. Okay? Yeah. So he talks to the kids in the family. Yeah. Yeah. And the kid who has moved away from the family has gone to Tirana to go to university. Nobody is worthy of evangelizing the patriarch, the grandpa, or the great-grandpa. And then you got 2 or 3 or 5 65-year-old uncles, Ajat. Nobody evangelizes the Ajat, okay? Yeah. Sepse nuk janë ma nacionit. And then you end up with kids and women. Yeah. Because missionaries with gray beard and gray age, like you two, were not sent by mission agencies. And my observation has been that in many of the cases, the kids who came to evangelize in Albania were either high school dropouts, were college dropouts that were newly converted, didn't even know their own theology well. And they were sent to the mission field unprepared, unordained, untrained. And of course, they make a total mess of the evangelical movement in Albania. And I can count in the last 30 years about 20 different men spread throughout Albania that were actually of mature age, 35, 40 years old and over, that had some sort of Christian experience previously from wherever they came and approached the mission field with maturity. The rest, it was a very reckless movement. What I noticed is that when I was fairly high up in our mission or denominational mission agency, we were governed by higher policies, but the policies were not always thought through really well. So one policy was we need to mobilize more and more people to support church planting efforts in other countries, which sounds fine. But because our emphasis was on getting more people to do it, then we will get any kind of people. the pool of people that you got almost never included the right people when it came to coming alongside of a national leader. Because if the national leader is already engaged in a church plant and you want to support that work and you have no experience in church planting, you're not mature enough, you haven't had the experience doing that, that does create a gap, and it is quite a problem to fill. So at some point you end up with national leaders who are really eager to plant churches, and Westerners or Americans who really want to support that work, sending them the wrong people. Because once that person comes into the field, you say, well, he can be trained. But that's not the position he's really in. He's not in a training position. By the time he is trained, he has caused a lot of damage in the mission field. Oh yeah, well, that's really the same point in a way. You had two values clashing. One value is you want to support church plant. The other value is mobilization. You want to get as many people
involved as you can. But those two things sometimes really run into each other. One of the main points that I got out of that thing was there needs to be a much better relationship between church leaders in the field and churches on the other end. So if you mediate that through an agency or something that doesn't have that kind of commitment to connecting church to church, it's never going to work out well. If you end up with closer ties from between churches at one end and churches at the other end, you potentially develop relationships or partnerships where you're getting the right kinds of people that come to support the work in the field instead of just getting anybody. So the value of anybody clashes with this kind of church planting thinking. Does that make sense? Yeah, and I think today in Albania, 30 years later, I think there is some maturity in the evangelical church to tell the mission organizations, here's a list, a filtered list of people we accept. We're not going to accept anybody. These people have to fulfill this criteria. But because now we know, 30 years ago, there was nobody to put conditions on any mission agency because we didn't know what condition could be put there. So I suppose this is also a learning. But on the other side today, because many Albanian pastors are sponsored with money that comes from America or Germany or UK or Holland, they don't feel free to tell the denominations and the mission agencies that pay for their salary, here's a list of things that the person needs to have in order to come and work with me. And because, his money and my money might come from America, it's kind of difficult to tell your employer that I don't work with that guy. He's wrong for Albania. So that brings another dynamic in. You got another one more tiny problem. Well, of course, it's tiny. One more tiny problem. Tiny problem is that if the priority is church planting in the nations, Right. and that includes on every continent except Antarctica, as far as I know. I don't know of a church plant in Antarctica. But if it's church planting on that wide of a front, and what you want is you want missionaries, for example, that will facilitate all that church planting. In a question of supply and demand, you do not even remotely scratch the surface of having enough people to come and support that work. Yeah. So if you counted all of the available missionaries that have the right qualifications and try to match them to all of the people who are trying to plant those churches, There's nothing left. the gap is incredibly large between the two. So because some of those guys are going to come out of a seminary too. Some of the others are going to become available for doing this kind of work. But the gap between supply and demand, between the number of people you have available and the number of places they need to be is exponential. All right. It's an astronomically different place. That's why there are some ministries like Third Millennium. Even though it's not a great solution, it was started in order to span the gap between how many people do you have that can, and how many church plants globally do you need to support? I'm curious to hear from Samuel and Owe to mentor if they have any wisdom in this matter. About this issue of having the right people to the mission field and the right recruiting. You are throwing a question at them, but in fact they are the answer. Yeah, what is their answer? Because
The limitations that German missionaries have, identified missions have, They feel a particular area of weakness that we don't know about. Well, what I believe is, it depends what is the motive of entering into ministry, first of all. There are different